Akti i ekspertimit dhe analizat për gjurmë baruti në duart dhe rrobat e Marash Arajt e kanë nxjerrë atë nga burgu. Gjykata ka hedhur poshtë akuzat për pjesëmarrjen në vrasjen e djalit të xhaxhait të tij, Lazer Araj, që ndodhi në 21 tetor në shosh të Dukagjinit. Ati u caktua masa e sigurisë arrest shtëpie. Marash Araj në seancën gjyqësore që u mbajt me dyert të mbyllura, tha se ishte ai i pari që pa të vdekur kushuririn e tij, por me akuzën s'ka fare lidhje. Ndaj edhe në moment njoftoi policinë. Prokuroria e Shkodrës fillimisht ka akuzuar Marash Arajn për vrasje me paramendim, por pas kryerjes së verifikimeve ndryshoi akt akuzën në moskallëzim të krimit. Mësohet se njëra nga pistat e cila nuk është arritur të faktohet nga hetuesit ka të bëjë me informacionet e dhëna nga 55 vjeçari në lidhje me kultivimin e kanabisit në këtë zonë, pra dyshohet se ai ka qenë informatori policisë. I vetmi i dyshuar ishte Marash Araj, por dhe akuzat ndaj tij po bien njëra pas tjetrës.